Në këtë shtëpi në Livoç të epërm të Gjilanit, e cila u ndërtua nga shoqata jetima të Ballkanit, banon jeton Haliti me pesantar. Por përkundër që ju sigurua strehimi, familja Haliti qëndroi plot 5 muaj pa energji elektrike. Jetoj veti 6 janëtor, 4 fëmijë unë e shoqja, jam do të thotë që 5 muaj pa energji elektrike. Mirë po me njëherë, pas raportimit në zyrën e ankesave, një shikues nga Peja vullnetarisht ofroi ndihmë për të ndihmuar këtë familje me një kablo. Përshëndetje, unë jam nga Peja. Po e dashur. Ndihem me çat kabull. Po. Dhe të llogarit sa kushton, mundet më shku në Gjilan, unë i ka dhaj ku, më shku mi morë paret. E pas marrjes së të hollave, ekipi shkoi për të blerë kablon, prej ku ofrua edhe ndihmë shtesë. Ne kemi dëgju për këtë rastin e bamirësisë dhe kemi shprehë dëshirë që edhe na me dhonë një kontribut për këtë familje, për këtë shtëpi. Po ashtu kemi shprehë dëshirë edhe mjeshtrin e rrymës që mi kryi punimet. Skënder Ramadani, fëmiu i familjes i cili edhe lajmëroi rastin në radiotelevizionin Dukagjini, mori përsipër që ta furnizonte këtë familje me rrymë përkohësisht nga shtëpia e tij. Por pas kontaktit të vazhdueshëm të ekipit të radiotelevizionit Dukagjini me Kecin, ekipi tyre u dërgua në vendin e ngjarjes. Është ora 13 dhe pas meje këtu është ekipi i Kecit, të cilët kanë dalur në vendin e ngjarjes me njëherë pas raportimit për gjendjen e familjes Haliti nga Gjilani. Siç po e shihni, ata mbrapa meje vetëm se kanë filluar punën e tyre. Me të përfunduar vendosja shtyllave dhe instalimi i rrjetit elektrik, gëzimi në familjen Haliti ishte i pashmangshëm. Mira ju, e na keni gëzu me fëmije, me feta, loja, shpërblet me gjithat mira, gjithë dhe natore që na kanë imu, skenderin këtë kujqijen e krejt të thë. Shumë, ju falemderi sëpari juve, donatort, Allah i shpërblet me këtë mirat. Ska më fjallë. Rregullimit të problemit ju gëzua edhe fëmiu Skënder Ramadani. Nëpërmjet të radios, Kekut edhe të gjithëve jemi falënderues. Unë prapë edhe mos të ishte kry kjo, ne për një muaj, një javë do t'ja kishim bën, prej shtëpisë time do ta kisha furnizuar me asit. Megjithatë familja Haliti përballet edhe me kushte të rënda ekonomike.